Me kërkesën e banorëve të zonës, falë edhe ndërhyrjes së zëvendës kryeministre Senida Messi, brenda një jave në lagjen Logu Qesme do të përfundoj investimi për rrjetin e ri elektrik të zonës. Një fakt i tillë është bërë publik nga zëvendës kryeministre Senida Messi, njëkohësisht edhe deputete e qarkut të Shkodrës, e cila u shpreh se kjo ka qenë një kërkesë vetë komunitetit si një problematikë e cila kërkonte zgjidhjet më njëhershme. Jemi sot këtu në lagje në Loku Qesmës për një problem të evidentuar për hir të vërtetës që gjatë fushatës ku banorët e lagjes me insistim me gjithë neve që vinim këtu dhe i takonim, të zgjidhim një problem që e kanë rutinë dhe të përvishëm, sidomos në zonën në kohën e dimrit. Problemi i linjës shumë të amortizuar të energjisë elektrike, falë dhe dëshirës dhe këmgulljes faktikisht shumë të madhe të gjithë banorëve këtu, në çdo takim dhe me çdo mjet. U bë mundë realizimi një projektit, investimi për hir të vërtetës nuk është i madh, por është një investim i cili zgjidh problematikat e 40 familjeve këtu, me shtrim kabullit dhe me shtyllat e reja dhe lidhje me 20 kilovoltin për të minimizuar ose le të themi për të tejkaluar ato probleme që kjo zonë kishte në lidhje me energjinë elektrike. Kjo është vetëm fillimi, sikur se dëgjuat më përpara dhe drejtorin e OSHE-s Shkodër, në kuadrin e investimeve më të mëdha që OSHE-ja do të realizojë, jo vetëm këtë zonë, por komplet në bashkinë Shkodër. Janë më shumë se 100 familje në këtë zonë të cilët përfitojnë nga një investim i tillë, i cili siç bëhet me dije nga drejtues të OSHE-s në Shkodër, është një investim fillestar, i cili do të pasohet edhe me një investim të plot në vitin 2018, ndërkohë që fal kësaj ndërhyrje, kjo zonë do të lidhet edhe me një linjë 20 kV, duke garantuar furnizimin pa ndërprerje me energji elektrike për këtë zonë të qytetit të Shkodrës.